Edhe tu them, ka marr nga Fieri vllare në Tiranë. Nga Tirana në Big Brother. Dhe ç'a bëj vllare un këtu? Gatuaj gjithë ditën. Ç'a të bëj? Gatuaj laj shplaj lyen pishin vi këtu debatin e me Romeo me Juli. O ç'a bëj? Pse i faktorizoni vllare? Ç'a bëj kështu? Një sekondë vllai, një sekondë. Nëse lat namë vlla, ç'a bëj kështu? Vjen ky ç'u. Un o vesa, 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 vlare, kam lem dasmën për ty vesa, dhe me kesh gënyre nuk e di, do me thënë. Sot data 2, prit data 2, sot do jap rogat, vlare, kam rogat për të dhenë atje, kam rogat taksa, gjera, e di qash dyqani kam, vlare, un marr gjera, e di sa fitoj, 150.000. Vetëm disku, sa të bën disku? Ti, ty ta jap kohën më vonë, vllare. Sa të bën disku makinës, vllare? Kurse ajo, kam dhe një gjë për të thënë. Kam dhe një gjë. Kam dhe një gjë për të thënë. Ku është ajo Nisa, ku është? Ku është, ku je? Ti je keqe, vllare, ti je zez, je keqe. Qa të bej? Qa të bej? Ta të regoj unë.